Mbledhim me një dek të pritëm, edhe në dek, secili kallzon diçka interesant, me shti të gjithë me kesh, me jau hek mërzijat, edhe zonën po thojnë, ja, unë e du ma shumë vllavin se gruën, jenë aton, jenë këton, ba mu, unë veç pingoj, e pingoj, e pingoj. E vllavi jem tha jo unë e du vllavin e gruja s'o kurgja e gruja unë qështu e unë pengoj e pengoj dikura Vallahi billahi tallahi thash jeni tu rrejt asnjë s'jeni tu kallzu drejt tha qysh bre thash jo thash nuk jeni tu kallzu drejt Tha pse? Thash unë për veti po të kallzoj drejt ma shumë e du gruan se vllavin. Qysh ashtu? Gruja unë e huje, nesër mund m'u nda me vllavin ja pe. Thash jam, s'jam, sa ta kam një herë ma shumë e du gruan. Pse? Thash qe qeta e pe, po të kallzoj pse. A vllavi jem që ky? Po. Vlla, thash, E ke pantoll se më ka marrë malli. Qyre qysh ik më shejat. A e sheh? S'pi hek pantoll. Qetaj shkoj te shpija i tham grues teme, grue, e ke fistonin, e veç këtë javën, pif, e gjunë mas vere. Tani, Ku me dashtë unë vllavin ma shumë se gruan? Jo be vlla, ato janë rrejna dallavere se unë gruan e du ma shumë. E për juve s'pe di, nashta jo pe doshi veç. Unë po të kallzoj drejt që ma shumë e du gruan. Gruja çka t'i tham ngon, vllavi çka t'i tham s'më ngon. Edhe s'mund me dash vllavin kur s'të ngon, sikur gruja qysh të ngon.